Thank you.
Waterbury. And now the person who did all this job is Mr. Professor in political, Mr. Prancheta. Thank you, Mihail. Good morning. Because our mayor couldn't make today, Paul Pernerovsky, and for him I direct to dear Joe Geary, honorable and honorary Mayor Vegeta Sani, dear Connecticut state officials, welcome. Dear guests, ladies and gentlemen, welcome to this occasionally ceremony where we are celebrating the 16th anniversary of the independence of our common state, Kosovo. I thank you very much today for your time and effort. A special thanks to the city Waterbury Police and Fire and Health Departments for their work and assistance today here with us. Thank you so much. A special greeting for all those who, due to health conditions, could not be among us today. I hope we will have a good time today at this special ceremony for Kosovo. May God bless you all. May God bless Kosovo, and especially, in a special way, the United States of America that has enabled us to be together in this wonderful hall. Thank you so much. And for Albanians who didn't understand this, I want to direct Përshëndetje, urime kjo ditë e madhe për Kosovën, dhe mirë se keni ardhë, ta kaloni sa më bukur. Faleminderit shumë. Tani vazhdojmë programin sipas rendit të ditës. Me përshëndet takimin e ftoj zotni imam Endrit Himaj për një fjalë shkurt dhe për një lutje. In the name of Allah, the most merciful, the most beneficent, they called me for a prayer mainly, but I will say a few words for Kosovo. It is a country that I come from. 26 years ago, by the time that I was just born in the Kosovo, we were facing the hardest moments of our lives. Our lives and our dignity were targeted from Serbian military and paramilitary forces. Many families, they've been separated, and some of the families that have been separated, they separate forever. They never had the chance to meet each other. I'm not here to bring a negative thoughts among us, but just to remember, in the region that I come from, in the city of Jakova, during the war in 1998-1999, approximately 2,000 people were reported as dead, which makes around 15% of the total populations. Thousands of people missing, homes, schools, religion sites, hospitals destroyed. 10 years after that, so 16 years ago, Kosovo declared its independence. I remember that cold day in Pristina. It was cold like this. I was 9 years old, 10 years old. The emotions, the dreams, and the excitements that we have for our just newly formed country. All the years of persecution, all the years of hardship that we have to go through
It didn't stop us from pursuing our destiny. It didn't stop us from pursuing our dream, which was to have a free state to live in. And Kosovo teaches us two lessons. I will leave you guys with these two lessons that Kosovo's history teaches us. The first one is that you can win if you are right, even if you are not the strong one. We were not strong, but we were right. Our cause was just, and we won. The second one is that humanity is capable of doing miracles. One free nation come together in solidarity with each other, life beats death, and good prevails over evil. It was impossible to be done all this without the help of nations like, without the help of organizations like NATO, United States, and everyone who helped Kosovo. We will always be grateful what they have done, what they are doing, and what they will do to our country. Today, as we speak, in 2024, Kosovo is free and independent country. It is recognized as free country by the vast majority of countries in the world. And we can clearly say that only because Serbia and its allies doesn't recognize us as a free country or as a free state, it doesn't make us any less of a state. We are free, we are enjoying our independence, and we are celebrating for independence. We pray to God to bring peace among us. We pray to God to bring strength among us. We pray to God to bring love among us, and we pray to God to remain peaceful. Us, we want. So we ask God to strengthen our leadership in Kosovo and here. And we ask God to protect us, bring love and mercy upon us all. Ameen. Alhamdulillah. Rabbil Alameen. Thank you very much. And now, Mr. Joe Gary. Thank you, sir. Thank you. Good morning, everyone. I'm Joe Gary, the Chief of Staff for the City of Waterbury. Unfortunately, Mayor Panarewski wasn't feeling well this morning and couldn't join us. He sends his apologies, but also sends his best to the Kosovo community and to certainly Professor Asani. Thank you, everybody. First of all, welcome to City Hall. I'd like to acknowledge our tremendous police and fire department. Please, a round of applause for the best police and fire department anywhere. Also, how about a nice round of applause for the Honorable Mayor for the day, Professor Asani. We are so happy to have the opportunity to honor Professor Asani today and the rest of his family for this exciting accomplishment. On behalf of the City of Waterbury, congratulations on being honored as the Kosovo Mayor for today. And with that, Professor, I'd like to read a proclamation. If you please stand, come over here. Yep. Yep. Okay. Be it hereby known to all that the City of Waterbury offers its sincerest congratulations to Professor Asani in recognition of being honored as Waterbury's honorary Kosovo Mayor for today. On behalf of the City of Waterbury, best wishes for continued success in your future endeavors. And this is given the 16th day of February, 2024 at Waterbury, Connecticut by the Honorable Paul K. Panarewski. Congratulations, Professor. Thank you. Well deserved. Thank you. Congratulations. That's yours. Okay. Oops. This is yours also. Good. Okay, welcome. This yours also. You can sit back. Per Professor Bezeta Sanin. Kemi mundësi të flasim me orët e tanë. Është profesor, është doktor i shkencëve të letërsisë,
është njohësi më I mirë I arbërarëve të kudo ndodhur në botë, është me origjinë nga Ilirida dhe a ka gjë më bukur se t'i japim një duar trokitje. Albana Lame, President of AAMC. Good morning, everyone. I will say a few words in English first and then a few other words in Albanian. As we actually listen to our national anthem, the Albanian national anthem that we started with, one of the first words that it says, around the flag together we stand. Those words mean so much to us as Albanians, wherever we are in the world, but especially for the people in the country of Kosovo. As Andrin mentioned, 16 years ago, Kosovo became independent. But it doesn't mean that the country existed only for 16 years. They've been part of a bigger nation, Albanian nation. Unfortunately, because of our history, we have not always been together. But today, in this room, moving forward for years to come, we'll stand together as Albanians, as Kosovars, as people from Chamberi, wherever we are, because we have one root. That root is Albania, that tree that has grown all of us, although may have different branches, stands together in one core. We have to remember who we are, wherever we are. As we celebrate this day, we also celebrate this country that has been our second home. For all of us that stand here today, we found peace, love, acceptance, and assimilation in a new country. Therefore, we are better together and stronger together in a country that honors us from who we are. We have to remember that, and as Enrit mentioned before, the United States played a really important role for the independence of Kosovo. So we thank everybody for being here today. Professor Hassani, congratulations as we celebrate you and your achievements, but most importantly, this important day, independence of Kosovo. Congratulations, everyone, and may God bless us all here and wherever we celebrate this special day. Thank you. Dy fjalë vetëm në Shqip sa për përshëndetjen kudo kosovarët, kudo që ndodhen, por nuk janë vetëm kosovarë, ne jemi shqiptarë, kështu që jemi shqiptarë o kosovarë. Endriti është imam I xhamisë tonë, është djalë Kosove, birë Kosove, lindur rritur Kosovë, edukuar në Shqipëri dhe punon për komunitetin shqiptar në Raymond Street. Dhe më thënë, ku ka më bukur se sa të kemi një person që është lindur në një vend që ka qenë krau jo një djath, kemi dhe qamëri nga ana tjetër, por nuk ka jetuar në Shqipëri. Dhe e kupton edhe ne jetojmë në një mënyrë aq harmonike me njëri tjetrin me dy skombëve. Të mbaj mend se kush jemi, të kemi respekt për njëri tjetrin, të mos harrojmë nga kemi ardhur, të kujtojmë vuajtjet dhe mundet e çdo shqiptari kudo që është në botë, sepse vetëm duke qëndruar bashkë, duke punuar së bashku, atëherë ne do kemi mundësi që të arrijmë diçka më tepër. Të mos harrojmë asnjëherë se së bashku jemi më të fortë. Skënderbeu ka thënë që një shufër mund të thyet shumë kollaj, por nëse kemi një bashkim të përbashkët është shumë e vështirë për të shkëputur nga njëri tjetri. Dhe njëherë gëzuar ditën e pavarësisë, profesor Hasani dhe njëherë urime, qofshin gjithmonë të bashkuar dhe zoti na bekoft. Faleminderit shumë. U kanë bënë shumë letra. State representative. Senator Joanna Hayes. Thank you very much. Thank you very much, and I answer to anything. good morning. It's yes. I
It is wonderful to be here with you on this brisk November day. So the groundhog, he lied, huh? But I am here on behalf of the state delegation, my colleagues in the House, and myself, Representative Di Giancarlo, Representative Butler, Napoli, Representative Reyes, and Representative Pizzuto, to congratulate our mayor for the day. But first of all, I'd like to say, the Iman talked about how grateful you all are as a community for the United States and the allies, NATO. And let me just add to that, we're grateful for you. We here in this country are grateful for the Kosovos, for the Albanians. You have become such a part of the fabric of this city and our country and this state. And every day you help to make us better. And that's who we are. We are a melting pot. And we are so much enriched by the Kosovo community that is so vibrant here in the city of Waterbury. And none other than, of course, Dr. Asani, who is so emblematic of what you in this community stand for. And as I learn here, he is a professor, a researcher, a prose writer, a poet, a journalist, and a literary critic. And how blessed we are to have that kind of talent among us. And it is so appropriate that today we honor you as the mayor of the day and say thank you for all that you have done every day to contribute to making this city and our country better. So on this Independence Day of Kosovo, we are so proud to have you amongst us, and congratulations to Mr. Mayor and the First Lady. I know making more mistakes. She represents herself. Good morning. I'm here on behalf of Congresswoman Hayes. She sends her greetings and congratulations to you all. What a beautiful... What a beautiful day and wonderful sentiments. So we're so glad to be here. I would like to present Dr. Asani with a congressional citation as well, in addition to his other honors. So Congresswoman Hayes sends her special congressional recognition to Dr. Asani in honor of your selection as City of Waterbury Kosovo Mayor for the day. Born in the village of Zagrekan? Zagrechan of Struga, thank you, Macedonia. On August 1st, 1957, you attended your local elementary school, high school, and earned your bachelor's degree in Albanian language and literature from the philology department at the University of Pristina. Afterwards, you worked as a journalist for the Rilandja Pristina? Rilindja Pristina. Rilindja. Thank you. And in 1997 became an Albanian language teacher at Niko Nestor School of Skopje? Skopje. Forgive me, Skopje. In 1983 you married Professor Aphrodita Morina? Aphrodita Morina. With whom you share four wonderful children. Your family immigrated to the United States of America, where they were able to pursue different interests and careers and establish thriving lives. In 2004, you completed your master's degree in philological sciences from the University of Kosovo, and in 2007, you earned your PhD of philological studies at Saint Cyril and Methodic. Thank you. And since 2008, you've taught at the Private American University of Europe
And you've actively contributed to national and international symposiums into the field of Albanian language with 23 published literary and scientific works. You've shared your deep love for Kosovo and its people with all whose lives you've touched and have rightly earned the opportunity to preside as Kosovo Mayor of the Day. Today I join the people of the city of Waterbury in offering my sincerest congratulations, Johanna Hayes. Thank you. Thank you. Thank you so much. There, I want to take a picture. Here's you. Thank congratulations. You. Para se të kalojmë në përshëndetje, tash ftoj Mayor of the Day, majorin e ditës, zotni profesor Dr. Bezhet Hasani, që të përshëndet takimin, e pastaj kemi edhe tri përshëndetje tjera. Faleminderit. Profesor Bezhet Hasani, Mayor of the Day. Dear Mr. Mayor of the City of Waterbury, Paul Pernerovsky, dear representatives of the State of Connecticut, dear administrators of the City of Waterbury, dear representatives of the Police Department, dear representative of the Fire Department, dear my friend Prenceta and Mihail Velay, organizers of this event. Dear Mr. Mayor of the City of Waterbury, I thank you from the bottom of my heart for this excellent organization of raising flag of the Republic of Kosovo in honor of its Independence Day on February 17, 2008. God bless America and the American people. Dear representative of the city of Waterbury, since my knowledge of the English language is limited, allow me to continue my speech in the Albanian language. Të nderuar motra e vëllezër, mirëse na keni ardhur dhe gëzuar festën. Dita e shpalljes së pavarësisë së Republikës së Kosovës 17 shkurti është një ngjarje e rëndësishme për shqiptarët e Kosovës në veçanti dhe për shqiptarët në përgjithësi. Rruga gjer në ditën e shpalljes së pavarësisë së Republikës së Kosovës më 17 shkurt 2008 nuk ishte e shtruar me lule. Ta marrim me radhë. Më 4 korrik të vitit 1918, Fanoli, si delegati Vatrës, merr pjesë në Kongresin e Kombeve të Shtypur në Washington, natyrisht me ftesë të qeverisë amerikane. Në malin Vermont, në jahtin e presidentit Wilson, Fanoli takoi presidentin amerikan Wilson dhe të shoqen e tij. Kam derin që sot para jush të kujtoj atë takim historik për Shqiptarët edhe për Shqiprin e për Kosovën si pjesë e pandashme e trungut am. Fanoli i drejtohet zonjës së parë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me këto fjalë. Zonjë, Shqiptarët më kanë porositur që t'ju lutem që të kujtoni Shqiprin një vend aq i varfër, pa miq dhe pa ndonjë përkrahje, po nuk qajnë për urinë dhe për mjerimet që heqin, po për humbjen e saj. Po, më thot, na vjen shumë keq për kombësit e vogla si Shqipëria, Belgjia e të tjerat. Situata jonë, zonjë, i thash, është shumë e koklavitur dhe e trazuar. Ndërkohë, drejtohet presidenti Wilson, i cili kishte dëgjuar bisedën. E vetmja shpresë për shqiptarët është Amerika dhe ju, zoti president. Unë, u përgjigja ai, do të kem vetëm një zë në kongresin e paqes.
dhe atë zë do ta përdor dhe për të drejtat e Shqipërisë. I thash që ai zë është mjaft për shqiptarët dhe ata do të jenë vdekërisht të gëzuar dhe fare të sigurt për të drejtat e tyre. Me nënqeshje, kryetari amerikan më tha, jo, mos ja thuaj pikërisht ashtu shqiptarëve, se atëherë ata do të lënë punën e tyre në gjumë. Duhet ata pas këtaj të punojnë ca më tepër se kur do herë. Historia e marrëdhënieve amerikano-shqiptare zyrtarisht fillon me presidentin Wilson dhe arrin kulmin me Bushët e Clintonin, të cilët kurorzuan pavarësinë e Republikës së Kosovës. Amerika për popullin shqiptar, për Shqipërinë dhe për Kosovën, është engjëll mbrojtës shpirtëror dhe engjëll mbrojtës fizik. Shqiptarët krenohen me bazën ushtarake amerikane Bonstil në tokën e tyre. Vetëm Amerika, me aleatët e saj, ndaluan gjenocidin serb në Republikën e Kosovës. Në këtë ditë të shënuar historike, në këtë ditë feste nuk dua të kujtoje për ndjekjet, rrahjet, burgosjet dhe vrasjet e shqiptarve për një shekull të tërë nga regjimet fashiste serbe. Ato dhe ata që duan të dinë më shumë për historinë dhe tragjedinë e shqiptarëve të Kosovës, mjafton të lexojnë librin Kosova, një histori e shkurtër, nga historiani anglez Noel Malcolm, botuar në vitin 1998 nga Universiteti i New Yorkut dhe në Shqip në vitin 2001. Në këtë libër do të gjeni historikun e Kosovës nga perandyra romake e gjerë në vitin 1999. Nëse disa do të tronditen kur mësojnë se politika shtetërore serbe urdhëroi spastrimin e tri etnik për 100 vjet, të tjerët do të habiten me rezistencën e paparë të popullit shqiptar për liri e pavarësi. Dhe tani, kam një skecë fare të shkurtër, besoj se do të keni durim të lexoj, që e kam shkruar pikërisht në ditën e hyrjes së amerikanëve dhe NATO-s në Kosovën e Lirë. Pra në 1999, në qershor të vitit 1999, dhe dielli lindi për ty Kosovë. Për ty Kosovë, liria ishte ëndër, ndër shekuj. Nga kullat e tua të lashta, dilte tym e flak. Kënga e maliherit dëgjohej kudo, në male e në fush, te pragu i shtëpis për të mbrojtur nderin dhe lavdin dardane. O tokë e shtrejnët, o tokë e shenjët. Eh, sa furtunave e stuhive u bërë balë, dhe kur stu trem syri, as nga car Dushani e as nga dushman Slobodani. Mbi trupin tëndë shkelen kralet, po toka u dridhe në tërkëm, vetëm eshtra do t'i linin të ty Kosovë, pa lavdi do të iknin, pa nam me panishanë. Unë gritën mbi trupin tëndë dhe lapidare, po po, lapidaret e turpi do t'ingrinin, do të ndërtoni dhe tyrbe sultanët dhe humbjet, do të festonin papikën e turpit, carët e pashallëkut të Beogradit. Shumë durove Kosovë. Zduhej të thirje Isën, Azemin, Hasanin, Shotën të dilin nga vari. Shumë Azeme Shota lindën e përkundën nënat Kosovare. Nënat tundin kreshnikët e zanat e tyre në djepa. Ninullat i shëndruan në mallkime për Evropën plakë dhe të pabes. Faji i foshnjave në djepa ishte kënga e lirisë. Kënga e lirisë dëgjohej në demonstrata e përballë tankseve, në dasma e ahengje, në bisht të lahutës dëgjohej kënga e lirisë. Me gjaku vadit në shekuj çdo pëllëmb tokë. Toka u vadit me gjakun e dëshmorëve të tu, Kosovë. Iku
ky fund shekull, bashkë me të këqijat e ti. Në këtë fund shekull, që edhe fundi të këqijave erdhi fundi I të këqijave për ty, Kosovë. Shkronjat e arta U, Q, K. Prunë fillim shekullin me ty liri. Liri, molle ndaluar në shekuj. Liri, sa fjale ambël. Fjale që duhet ruajtur në zemrën dhe në mendjen e çdo shqiptari, ashtu si që ruaj në dërshekuj flamuri I Skënderbeut. Dhe djeli lindi në këtë fillim shekull për ty nënë Kosovë. Ma gëzofsh lirinë, kaq të dëshiruar në shekuj jetim. Strugë, qershor, 1999. Edhe një herë gëzuar ditën e pavarësisë Republikës së Kosovës, Zoti e bekoj popullin Amerikan dhe Amerikën, Zoti e bekoj popullin Shqiptar, Kosovën dhe Shqiprin, ju faleminderit që patë durim dhe më dëgjuar. Ju lutëm edhe 2-3 përshëndetit shkurtra I kemi. Almost there, you know. Kam dërën, prezentoj para jush, doktor në shkencë mjekësore, njeri në përkushtuar me kontribut spikat në fushën I mjekësis, birë në kamenizë dhe të Kosovës heroike, pasar si bura o trima e patriot që I dolin zët vendet e tyre. Në periudat më të vështira të historisë tonë përjetësuar në kryeve për në ardë zërshqishtës lahuta malsisë, para jush Zotin Nazim Qehaja për një fjallë shkurt. Citojnë nga vargjët, me trimni e bujari, vesh për duk e për pashi, danë me shaj një juk Qehaja galu keqe sinanaja, vuksan gjeli e med zeneli, e ndërgjith si hyll drite, preng markolla primir dite, para jush Nazim Qehaja. Faleminderit shumë, përshëndetje, motra dhe vëllezër, të gjithë komunitetit që po shoh këtu, mbi të gjitha kërkoj falje që nuk jam mirë me gjuhën angleze, prandaj po ju përshëndesim në gjuhën shqipe, ju sjell përshëndetjet për zemërta për këtë ditë të madhe nga Kosova, por ajo që ka është kryesorja që du të shpre personalisht është mirënjohja e veçantë për ndihmën e madhe të Amerikës dhe popullit Amerikan. Lavdije përjetëshme, miqësisë, shqiptare amerikane, dhe do të përcjellë edhe në tregun shikimtar tonë që kjo miqësi të jetë e përjetshme, e sinqertë, e dashur dhe zhvillimore në të gjitha drejtimet, në të gjitha aspektet. Faleminderit shumë edhe njëherë Amerikë, e bekoft Zoti Amerikën, kombin Amerikanë, Shqipërinë, Shqiptarët gjithkon, rënof pavarësia e Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, profesor. Tash një njeri veçant, I cili punon shumë dhe nuk lodhët asnjëherë. Para jush, Mark Qehaja, kryetar I shoqatës adhëtare Skënderbej nga New Yorku. Përshëndetje vëllezër dhe motra. Unë vim nga New Yorku dhe ju sjell përshëndetjet më të përzemërta te komunitetit shqiptar dhe të shoqatës shqiptare amerikane nga New Yorku, te cilet e festuar madhrishim
60 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Të gjithë komunitetit të Waterbury, komuniteti shkëlqyer shqiptarës, i uroj gëzuar pavarësinë për jetë Kosovës. Gëzuar kudo të jetë. I dëruar Zoti Majori Derin, Zoti Vegjeta Sani, Dear Official of Connecticut State, Zoti Pranceta, organizator, Zoti Hilbela, organizator të përmoqën të kësaj ceremonie. Të dëruar Zotja Zotin, motra dhe vlezën, mirë se këtë janë. Në 60 vjetorin e shpallës pavarësisë së Kosovës, Shoqata Shqiptare Amerikane urojë të gjithë shqiptarët në trojet etnike, e shqiptarët onë marë botës, gëzuar Kosovë, gëzuar shqiptarë kudo që dolleni. Të dashur miq, sot Kosova feston gjarin më të rëndësishme të historisë së saj të gjithë shqiptarëve shpallin e pavarësisë. Pas shpallës e pavarësisë Shqipërisë, shpallja e pavarësisë, Kosovës për 17 shkurt, 2008, për bëtë gjarin më të madhe historike, realizimin e endrës shëkullore të shqiptarëve për liri. Pavarësia e Kosovës ishte kurorëzimi për pjekjeve binjërzore të shqiptarëve kundër gjenocidit serb, regjimi më gjaketar të botës Slobodan Miloševićit. Kasapi Balkanit, luftrave të egra balkanike që sulonin zhdukjen e spasnimit etnik të tyre. Pavarësia e Kosovës është vepër e arkitektit të saj, dr. Ibrahim Rugova. A i thurë janë të shqiptarit e Kosovës, duke shtruar këtë në një kauzë dhe agendë kryesore të Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe Komunitetit Evropian. Në themelit e pavarësisë e Kosovës është gjaku dhe sakrificat e mira luftarëve të lirisë dhe komandantit të saj legjendar Demja Shari, simbol i ndritur i luftës për liri dhe dinjitet kombëtar. Ushtria Qlirimtare e Kosovës me bitë e bijat e saj me shpirt heroik e të palë kundër për lirinë e Kosovës u angazhuan në luftë për çliruar popullin e tyre nga regjimi kriminal e mizor serb, duke shënuar kështu një nga faqet më të ndritunat e historisë kombitonë. Por mbi të gjitha, pavarësia e Kosovës nuk mund të realizohi pa rolin përcaktues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe mbështetjen e fuqishmeve të Shteteve të Mëdha Pranimore. Mirënjohje për jetë presidentëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës George W. Bush dhe Zoti Bill Clinton. Mirënjohje Shteteve të Mëdha Pranimore të NATO-s për kontributin e jashtëzakonshëm në luftën për çlirimin e Kosovës dhe vendosjen e paqes së sigurisë. Mirënjohje Zoti William Walker për denoncimin botëror të masakrës në Çaku, duke cilësuar si krim kundër njerëzimit që përshpejtoi ndërhyrjen ushtarake të NATO-s dhe i dha fund regjimit kriminal serb. Në këto 16 vite Kosova është ndruar në një faktor paqeje e stabiliteti në rajonin e Ballkanit si një shtet i pavarur demokratik. Ajo e që në sigur drejt antarësimit në NATO e Bashkimit Evropian. Po përsëri edhe sot Beogradi me politike në ti antishqiptare nuk pajtohen me këtë realitet të ri, a i përdor të gjitha metodat denoncime terroriste kundër sigurisë teritoriale të Kosovës. Presidenti Vučić i ndihmuar nga Rusia dhe armiqtë shqiptare është vënë në krye të saj fushatat e egra të shqiptare. Për kraja që ka sot Kosova nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Komuniteti Evropian është përgjigja më e mirë kundër armizmit të Kosovës, e cila krahas forcimit të potencialit ekonomik nga ati ushtarak, do forcoj me të sigurinë dhe mirëqenien e qytetarëve të saj. Shqipëria duhet të jetë gjithmonë e kujdesshme në krahët Kosovës, pas një hezitim apo lëkundje në qëndrimet e saj që nga një herë janë pa kuptueshme dhe të zbeta. Sot në këtë ditë të rëndësishme, e rëndësishme për Kosovën është që ne të përulemi me respekt për gjithë ata burra dhe gra që me sakrificat e tyre sublime, me qëndresën heroike në shekuj luftuar dhe fluar për lirinë e Kosovës. Lavdit për jeshtë luftarëve të lirisë, rrofë Kosova, Zotin bekosh shqiptarët, faleminderit.
Falënderit zotin Marçehaja dhe një lajm të mirë na sjell Gzim Lanqaj, kryetari I bordit ekzekutiv Shoqate Shqiptare Amerikane në Skënderbej. Para jush Gzim Lanqaj me dy fjalë. Dhe derisa ai vjen këtu, ju njoftoj se në mesin ton I kemi falënderoj të gjitha mjetet e informimit, posaçërisht televizionin shqiptar me producent zotëni Nazim Salihu. Një duar trukite për gjitha mjetet informimit e posaçërisht për këtë drejtare se është hapë për shqiptar këtu në Connecticut. Falënderit, I know him like Nolly Show. Përshëndetje të gjithë, zonja dhe zotrinj. Faleminderit për mundësinë që më dhatë të flasë këtu me ju. Unë si kryetari bordit ekzekutiv të Shoqatës Shqiptare Amerikane e Skënderbej. Këtë që po bën Amerika gjithë këtë javë, nuk e ka bërë asnjë shtet në botë, sepse ne I ndjekim lajmet, faktikisht. Unë kisha rastin dhe mundësinë që isha të hënën në parlamentin e shtetit të New Yorkut. Parlamenti I shtetit New Yorkut organizoi një aktivitet për 16 vjetorin e Kosovës edhe në fund miratoi dhe një rezolut. Dhe edhe këtu po thuaj se po bëhet e njëjta gjë, ato që po bën gjithë Amerika nuk po bën asgjë. Dhe kjo është sepse për mendimin tim, përveç se luftës së rëndësishme që ka bërë UÇK-ja, ishte dhe Amerika dhe Kosovën e konsideronë si një fëmijë të cilën e lindi dhe po mundohet që të arriti të shëndetshëm, të fort dhe të bëhet një shteti fuqishëm I pavarur për paqen në Ballkan dhe në botë. Ju faleminderit të gjithëve dhe një gjë mbase Marku nuk e përmendi, edhe ne si shoqatë shqiptaro-amerikane ditën e diel në datën 11 organizuam një aktivitet madhështor kur ishin mbi 100 veta, kur kishim të ftuar edhe ambasadorin konsulën e përgjithshëm të Kosovës në New York, zotin Blerim Reka, dhe njëkohësisht dhe konsula e Shqipërisë në New York, zonja Valentina Loka. Plus, ishin edhe shumë të ftuar të tjerë shkencëtar, dhe kjo që një gjë shumë e mirë që të gjithë populli shqiptar dhe të gjithë amerikanët mbështesin pavarësinë e Kosovës dhe për të bërë atë një shtet I fuqishëm dhe I pavarur. Ju faleminderit. Ky burr nuk don shumë prezantim. Isa Breçani. Vllazën motra gjakut shqiptar në diasporë e në botën barë. Ju përshëndes emër për emër, se ju duhe me shpirt e zemër. Jo marë sot mu përshëndet gjitha ta që të më të ndhëju në nëmblemë në UÇK-së. Të UÇK-së të në heroike, krejt ka janë trojet etnike, krejnarin për kom shqiptarit dhe labdi në flamurtarit, kom omant a demjasharit. Sytë e mi e kërkojnë dritën, nuk kanë shpresë po Mitrovicën. Mitrovicë më zemra ime, Mostrën ko se si e jetime, ty të korrit Kosova të rime, je e trukut e të modhit lisit e vendlindjes I zbuletinit. Dola në dilë po lypi reze, kujtoj motrën prej medvegje, u piklova shumë dherë në lotë për përshem e bujanovës. Ah, Sanxha, ato plicë, për ju shumë një mërzit, për ku shkuë me moltë kushe, kur do vim një me mornuse, o tha zemra për qamri, për hëtë gru të plave gusi, janë me ne të pëndar, o hërshkup dhe gostivar, dhe në funësir ja vjen për meje, si shqiptar të një ideje, t'i kthejnë punës me faqet bar, për bashkimin tërë komtar, se bashkimi për bërë fuqi, fun për qarjes e dhe tratis, gjaku të rimave të nëthërin zemër, tonë të shmojt kanë vëç një emër, si për pasin as njëj partije, vesh një toke e një Shqipërie. Për njëri që ta e tina dhe, koha plazën punë për ne, tash për para kena dritën, mikë të përjeqën Amerikën.
Falënderoj. Të gjithëve ju përshëndes përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj sot. Dhe posaçërisht biznesmenin dhe ish majorin of the Dates të Waterbury, zotnim Hilgjuraj, I cili pasi ta kryjmë këtë takim, ka sponsorizu një lunch dhe disa pije dhe mos të harrojmë se këtu do të prehet edhe torta e ditëlindjes të cilën na ka dhuru City of Waterbury. Falënderit Hilgjura, falënderit gjithë pranishme. Hajde burë. No lëshoj. I want to say thank you very much to everybody who's here. Most of them, I want to say thanks to you. Give it to Kosovo a very good opportunity to have us, everybody here, to have this great ceremony. Të nderuar motra dhe vëllezër, është një kënaqësi e madhe që sot jemi së bashku këtu. Unë dua të them vetëm një gjë shkurt, se në përmes media, në përmes Noli TV, do të mundemi dhe do të shfaqemi gjithmonë gjërat më interesante që bëhen në Shqiptari, sidomos Kosovë, Shqipëri, Maqedoni edhe anëmban. Kështu vetëm pata qeft një dy fjalë të them, urime Kosovë, urime Shqiptari, urime të gjithë. Thank you very much to you guys. Falënderit të gjithëve, thank you City of Waterbury. Falënderit të gjithë aty në që kanë orë me familje, falënderit për ata fëmijë të vegjël, falënderit familja Qetaj, familja Bregaj dhe gjithë ju që keni sjellë fëmijë këtu. Fëmijët janë ardhmëria jonë. Një fotografi ju lutem të përbashkët, one picture together over here, please. Everybody and after enjoy a little lunch, me waiting for some pizza and some stuff. Thank you very much.